Ju kujtohet Saviana në Shkodër me Padam Padam? Një vajzë me zë kristali, por që është transformuar totalisht. Do ta dëgjoni sonte me një këngë me shumë grind, shumë potente, Something's Gonna Hold On Me, versioni Christina Aguilera's. Juliana, ta prezantojmë bashkë. Nuk më ngele gjithë tjetër veç se t'ju sem tani vjen Saviana. Ishte performansë shumë e bukur, baleti që me ndishte gjatë gjithë kohës. Unë isha shumë e kënaqur me vetën time, që zoti duke provova ato ndjenjat e showdownit. Shpresoj që mos i provoj përsëri. Është e fokusuar në performancë dhe kjo e kompleton Savianën si artiste. Është kanë shumë energjike, po unë nuk e mora atë energjinë. Unë po ndryshoj, dhe më thëmë dhe nga zhanërat e muzikëve, po këndoj këngë ritmike, këngë që nuk i kam këndoj në një, kam këndoj vetëm këngë balada, kënga, po shoh që dhe këngë ritmike, po më rrinë, dhe më thëmë e karakterin ti. Dhe pse e mështë i këndoj? Jam shumë e kënaqur me provat që po bëjmë, jam shumë e kënaqur me zgjedhjen e këngës që kam, është një këngë shumë e bukur, është një këngë që besoj që publiku do përcej me mua kur do të ta dëgjoj atë këngë, dhe shpresoj që do votoj në kohë fikse. I get a good feeling, yeah. I got a feeling that I never, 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 never had before. And I just gotta tell you right now, I believe, I really do believe. Gjatë javës së provave në studion ku punohet, edhe shohim Savianën të mërzitur gati duke qarë dhe pyesim
Çka ke Saviana, pse je mërzitur këtu? Ke bërë gjëra të shkëlqyera, një trup baleti, një staf i tërë që të vjen nga pas për të bërë performanca brezlënse. Dhe ajo na thot, dua patjetër të ndroj këngën këtë javë. Këmbgulem që të mos e ndronte, bë mirë apo s'bë mirë. Po ti çfarë dëshimi kishe që duhet ta ndroje këtë këngë, se nuk e kuptova. Jo, jo, i pëlqente më mirë, sidomos kam shumë emocione sante, do të bëj edhe një përshëndetje të veçantë familjes tëm, sidomos mamit që sante ka ditëlindje. I love you mom. Një dhuratë shumë e bukur për mamin. Alban. Më erdhi keq që nuk ma dhe fjalën direkt, aty sa isha i nxehur. Po ashtu vibrant apo nuk e di. Dhe Etta James. Ska më mirë, është një këngë e paparë, tepër e bukur. Ishte një nga pak herët që unë me vërtet jam argëtuar duke lëvizur, duke kërcyer. Edhe Julianën e pash sonte out komplet nga zakonisht, u habita. Një performancë, një mbyllje shumë dinjitoze. Bravo, bravo, bravo. Ti, vajzë vogël, po bëhesh gjithmonë dhe më e madhe. Shumë mirë, tepër mirë, sigur ta kishe bërë edhe me pak qjerrje, siç e bën Etta James, do kisha ikur, do kisha dal farë. Me këtë e kemi rrit për javën tjetër. Tepër mirë, bravo. Vesa, u mund të them se Saviana pa u ngjer fare, ka dal erdhi dhe u bë nga vajzat më e forta Juliana. E kam shumë seriozisht, sepse nga njerë, zakonisht në këto loj formatesh, njerëzit, janë disa njerëz që nuk dalohen, po në fund e shet dikën që është rrit aq shumë si që është rrit Saviana. Bravo për këngën, ishte kënga e duhur, ishte performancë e duhur. Ato, kur nxirje zërin ti, sikur nuk nxirje pa problem, dhe unë them vetëm që ke shkëlqy sonte dhe ishte një mbyllje shumë e bukur e gjithë natës, sepse me vërtetë u kënaqëm shumë sonte. Po ti Vesa e ke pariksin shumë herët që në auditorin e Shkodrës dhe e ke thënë për shtypjen tënde që atëherë. Po, kam thënë, është shumë e vërtetë. Pandi. Edhe unë jam shumë i kënaqur nga prezantimi i mbylljes së kësaj nate nga Saviana. Mendoja që kënga do të lodhte dhe në të vërtetë pash një dy momente që të lodhi, sepse unë të njoh Saviana prej kohësh. Por ti e realizove, them, këtë garë tënden me shumë sukses, ma dje me shumë sportivitet. Unë duhet ju them kolegve, kur të ketë këngë të tila me bek vokale, grupet i ofroj me shumë sportivitet që ata tjenë prezent në performanca. Me knajsi më të madhe, ne vojmë për bek vokale. Jo, ne duham qilin. Saviana du t'a votoni sot sepse njëri ka provuar showdownin. Mos e lini që të drithërohet edhe një herë. Po ta them, ta them dhe unë një gjë, se unë thash gjë fare. Ja prem fjalën ta them dhe unë një gjë. Jeni bërë shumë protagonistë sonë, më pëlqen shumë paneli X Factorit. Juria sot është më në formë se çdo herë tjetër. Unë jam shumë e lumtur që Saviana bëri këtë mbylli kaq dinitoze. Saviana e kërkoj fillimisht vetë këtë këngë. Ishte një këngë që e donte me shumë shpirt. Dhe është e vërtet ajo që ti, sa po the, donte të ndronte në minutën e fundit. Se që gjeti, nuk e di, po. Neve, me qënë se të gjithë javës tjetër do sjellim nga një këngë, në javën e 10, do sjellim një këngë. mund të sjellim Xhamadanin via via në versionin Nolla Saviana, nuk e dihet, prisni. Prandaj votojni Savianën me X5 deri javën e 10, 11, 12. Nuk e di çfarë sjell Saviana, ë? Prita arrish era atje, prita arrish. Oh, çfarë arritur. Javës që vjen, me sa duket, do të kemi shumë muzikë shqiptare në X-Factor nga konkurrentët tan. Saviana, dhe njërë kodin tënd X5. Jepini sa më shumë X5 a Savianës me mesazhet tuaja në 55005. Suksese Saviana.